Shikues nërori, përshëndes, do t'jemi bashkë për këta hapësirë informative të mesditës, do t'ecim me njerë me disa prej ngjarjeve kryesore. Generali Amerikan Michael Barbero i ka kërkuar Shqipërisë të tregohet edhe më e kujdesshme pas krizës në lindjen e mesme. Madje i thekson se rëndësi të veçantë ka betejë kibernetike, ndaj edhe njerë bëri thirrje që të bëhet zgjedhja e duhur mes aleatëve dhe kompanive kineze sa i përket rrjetit 5G. Shqipëria nuk përjashtohet nga hakmarrja e Iranit për vdekjen e generalit Qasem Sulejman. Generali amerikan Michael Barbero gjatë një takimi në Tiranë tha se vendi ynë duhet të jetë vigjilent ndaj çdo sulmi të mundshëm. Fatkeqësisht, çdo mik i SBA-s apo aleat i ynë mund të shihet si shënjestër. Për këtë arsye, vigjilenca është shumë e rëndësishme, sidomos në fushën kibernetike. Shqipëria duhet të tregohet e kujdesshme në përpjekjet e saj kundër terrorizmit. Arkitekt të destabilitetit në lindjen e mesme cilësoi Barbero generalin iranian Qasem Sulejman. Vendimi për vrasjen e Sulejmanit sipas tij ishte edhe më i rëndësishëm se ai për ekzekutimin e Osama bin Laden. Sulmi për të vrarë Qasem Sulejmanin ishte mjaft i rëndësishëm, më i rëndësishëm se vrasja e Osama bin Ladenit apo Abu Bakr al-Baghdadit. Ai ishte arkitekti i çfarëdo lloji paqëndrueshmërie. 700 ushtarë amerikanë kanë vdekur nga këto armë që janë rezultati i drejtimit të Qasem Sulejmanit. Vrasja e tij ishte tërësisht e justifikuar dhe ne do i përballojmë vetë pasojat. Por përveç sulmeve të mundshme nga Irani, Rusia dhe Kina janë disa prej rreziqeve që i kanosen aleancës së Atlantikut të Veriut. Unë i thash ministrit se ju keni një zgjedhje për të bërë, ose aleat me SBA-n e Perëndimin, ose me Kinën. E ai më tha se s'ka problem, ne mund t'ja dalim me Kinën. Prandaj po ju tregoj historinë e një gruaje e cila i buzëqeshi tigrit dhe ai e hëngri. Ju mendoni se mund t'ja dilni mban Kinës, por Kina tani është tigri dhe do të hajë shumë nga miqtë e tan. Buzëqeshja nuk ishte me vajzës, por e tigri që e hëngri atë. Me Kinën nuk e asnjëherë një drek falas. Kur bëhet fjalë për sigurinë kombëtare dhe politika i kalon ndasit e saj, ministri Pandeli Majko dhe ish-ministri Fatmir Mediu thanë se problemet e lindjes së mesme po trokasin edhe në derën e Shqipërisë, ndaj nevojitet më shumë bashkëpunim. Faktet dhe ato që po ndodhin kanë treguar se bota po bëhet gjithmonë e më vogël. Dhe janë probleme të cilat pavarësisht nga distancat kilometrike na prekin në mënyra të natyrave të ndryshme. Për çështjet e interesit kombëtar, për çështjet marrëdhënie të tilla të rëndësishme, siç është anëtarësimi i NATO që unë e quaj si një nga fitoret më të mëdha mbas pavarësisë së Shqipërisë, ne dimë që të jemi real në atë çka bëjmë, por dhe kontributor dhe partner të denj. Qëndrimet janë dhënë në takimin e zhvilluar në Tiranë me temë samiti i fundit i NATO-s, i iniciuar nga Fatmir Mediu dhe Qendra për Sigurinë në Europën Juglindore. Ndërsa raportet mes SBA-s dhe Iranit mbeten të tensionuara pas goditjeve me raketa balistike, një ditë më parë të tjera sulme kanë patur në shënjestër ambasadën amerikane në Irak. Autorësia e tyre nuk është përcaktuar, por presidenti Trump nga ana tjetër ka thënë se Irani duket se është tërhequr. Pas sulmit të Iranit në bazat amerikane, të paktën 2 raketa të tjera goditën natën e së mërkurës kryeqytetin irakian. Raportohet se shpërtimet e forta ndodhen brenda zonës së gjelbër në Bagdad, një territor i sigurisë së lartë ku lokalizohet ambasada e Shteteve të Bashkuara, godinat e qeverisë së Irakut dhe misione ndryshme të huaja. Të paktën një nga raketat ra rreth 100 metra larg selisë diplomatike amerikane, duke aktivizuar sirenan të alarmit në zonë. Shtëpia e bardhë dhe autoritetet irakiane nuk njoftuan për humbje jetësh. Shpërtimet erdhën disa orë pas fjalimit të presidentit Donald Trump, ku ai hoqi dorë nga retorika për përshkallëzimin e konfliktit me Teheranin dhe ofroi ndërtimin e raporteve miqësore me ndihmën e komunitetit ndërkombëtar. Kryeshtetari amerikan shtoi se sulmet e Iranit në bazat ushtarake të martën shkaktuan vetëm dëme të vogla materiale, çka tregonte se as Irani nuk e shitet të udhës përballje luftarake me SBA-n. Marrëdhëniet Washington-Teheran u përshkallëzuan prej atentatit fatal të javës së kaluar ndaj komandantit iranian Qasem Sulejmani, për të cilin Irani është zotuar se do të hakmerret. Për gjatë 2020-t, Shqipëria do të drejtojë në fakt punën e OSBE-s. Vetë kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij e ka quajtur këtë një moment historik për vendin tonë, ndërsa theksoi se puna në drejtimin e tij do të jetë transparente dhe gjithëpërfshirëse. Zgjidhja e konfliktit në Ukrainë, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, sigurimi i paqes dhe dialogu për qeverisje të mirë do të jenë disa nga prioritetet e Shqipërisë në drejtim të kësaj organizate.
Në këtë moment të jashtëzakonshëm për vendin tim që 45 vjet më parë, kur u themelua OSBE-ja, Shqipëria ishte e vetme, vërtet një Kore e Veriut e Evropës, një shoqëri e izoluar në mënyrë kokëfort dhe e nxitur nga urrëtia kundër botës së lirë. Më tepër se kaq, Shqipëria ishte i vetmi shtet evropian që jo vetëm refuzoi të bëhej pjesë e OSBE-s, por edhe të denonconte krijimin e saj në momentin e vetë krijimit si një shprehi e degenerimit moral. Me qëra fjala më lini t'ju rrëfej që nuk më pëlqente shumë OSBE-ja, ndërkohë që partia ime ishte në qeveri, më dukej shumë e ashpër, ndërkohë që kur isha në krye të opozitës, më dukej shumë e butë. Megjithatë, pavarësisht këtyre shakave, një gjë është e qartë si kristal që në qoftë se hedh syt pas dhe përpiqem të imagjinoj rrugtimin e Shqipërisë drejt ndryshimit pa praninë e OSBE-s, kjo është thjesht e pamundur. Sipas agjencisë prestigjioze ndërkombëtare Fitch, në vitin 2019, Shqipëria është bërë një vend edhe më i rrezikshëm për të investuar. Shqipëria në këtë listë renditet mes Hong Kongut, Kilit, Sudanit dhe Zimbabwe. Sekretari i PD-s Basha ka postuar në faqen e tij në Facebook renditjen e kësaj agjencie, ndërsa thekson se shanset e Shqipërisë për të tërhequr investime, të cilat i ka shumë të nevojshme, po zvoglohen çdo ditë. Ndërkohë, komuniteti ndërkombëtar, sipas Bashës, është lodhur nga dështimet e kësaj qeverie. Por, shprehet më tej Basha, nuk kapse të jetë kështu. Vendi ynë ka njerëzit dhe burimet e duhura për të ecur përpara. Ajo që na duhet janë politika serioze, të mirë studiuara, që do të ndalin krizën dhe do të japin vendit platformën që i nevojitet për të qenë e suksesshme edhe në këtë drejtim. Gjykata e posaçme antikorrupsion zhvillon sot seancën paraprake për ish-deputetin e PS-s Ndoka dhe 12 persona të tjerë të akuzuar për tjetërsim pronash në Lezhë. Hetimin e tyre nisin vitin 2016 si pjesë e dosjes së famshme 339. Keti Banushi do të na informoj më shumë. Keti, të përshëndes, çfarë pritet të ndodhë më tej? Përshëndetje Gjoj, pra kjo është një pjesë e dosjes 339 e cila tashmë është ndarë në 5 pjesë, nga të cilat 4 kanë mbritur në gjykatë për seanca paraprake, ndërkohë që vetëm njëra, ajo e shitblerjes së votave, ende nuk ka përfunduar hetimet ose prokuroria të ketë një konkluzion. Në seancën e sotme janë 14 të pandehur bashkë me ish-deputetin Arben Doka, të cilët po zhvillojnë seancën paraprake në lidhje me tjetërsimin e pronave në Bregdetin e Lezhës. Bëhet fjalë për një sipërfaqe të dhe toke për të cilën janë disa të akuzuar, kryesisht familjarë të zotit Ndoka. Gjithsesi, ata gjatë seancave që janë bërë në prokurori gjatë marrjes në pyetje, kanë mbajtur një qëndrim mohues, të njëjtin qëndrim po mbajnë dhe aktualisht në gjykatën antikorrupsion dhe të krimit të organizuar, e cila po zhvillon seancën paraprake. Është gjyqtarja Levadeda ajo që ka marrë kërkesën e prokurorisë, e cila kërkon që çështja të shkojë për gjykim, ndërsa avokatët pretendojnë të kundërtën. Ata pretendojnë pushimin e gjykimit pasi sipas tyre nuk ka vepër penale, të paktën dhe të pandehurit nuk duhet të akuzohen për këto vepër. Janë disa nga qëndrimet që mbajnë avokatët, kryesisht avokatët e zotit Ndoka. Të njëjtin qëndrim zoti Ndoka e ka dhënë dhe gjatë deklarimeve që ka bërë në ambientet e gjykatës kur ka dalë nga seancat e tjera kur është marrë në pyetje. Gjithsesi, gjatë ditës së sotme gjyqtarja e çështjes duhet të vendosë nëse çështjen do ta kalojë për gjykim apo do të ja rikthejë për hetime të mëtejshme prokurorisë së posaçme antikorrupsion, e cila tashmë quhet SPAK. E qartë, Keti, unë falenderoj për detajet. Faleminderit juve. Mirë, shikues nderuar, do të ecim më tej 16 vite pas tragjedisë 9 janarit. Familjarët e viktimave që humbën jetën ende kërkojnë drejtësi. Të zhgënjur nga të gjitha shkallët e gjyqësorit, shpresa e tyre vetme tashmë është SPAK-u. Gazetari ynë në Vlorë, Edi Ruçi, ndoqi omazhet e përvitshme të mbajtura në Vlorë. Edi, të përshëndet, cilat ishin deklaratat e familjarëve të viktimave?
Përshëndetje, 16 vite pas tragjedisë 9 janarit ku humbën jetën 28 viktima, por dhe 8 të tjerë të zhdukur tashmë pa u ditur fati i tyre, familjarët e viktimave të tragjedisë 9 janarit janë rikthyer sërish në qytetin e Vlorës për të kryer homazhet e përcaktuara për viktimat. Homazhet kanë nisur rreth orës 10 dhe kanë nisur duke ndezur një qiri për shpirtin e tyre, por duke hedhur dhe na një tuf lule në detin Adriatik, që sipas tyre vetëm ky det i di të vërtetat e tragjedisë. Dy përfaqësuesit e familjarëve të cilët kanë folur për mediat kanë qenë Nikola Mohilli, që është dhe njëkohësisht kryetari i shoqatës së 9 janarit. Sipas tij, faktet për tragjedinë e 9 janarit janë të shkruar të mbar mbi të zezë. 8 persona të cilët ende nuk u dihet fati i tyre sipas familjarit gjenden në gadishurin e Karabrunit të groposur aty dhe të varrosur për të zhdukur çdo gjurmë të kësaj tragjedie. Sipas familjarëve, viktimat në fillim janë qelluar me automatik dhe më pas gomonja e tyre është mbytur për të zhdukur të gjitha detajet nga kjo tragjedi dhe për të mos u vënë përpara personat përgjegjës së saj. Gjithashtu, Ndos Bjeshka, i cili është dhe i atit që humbi djalin e tij në tragjedinë e 9 janarit, ka bërë apel për drejtësi. Sipas Ndos Bjeshkës, dosja e 9 janarit është lënë prej kohë shpezu në gjykatën e shkallës së parë në Vlorë. Dhe ky është një gabim themelor i drejtësisë shqiptare, pasi gjykata e shkallës së parë në Vlorë nuk ka pasur kompetenca që sipas tij të dënoj personat me peshë publike në jetën politike të vendit që janë të përfshirë në këtë tragjedi. Megjithëse dosja e 9 janarit është përcjellë në strukturat më të larta të gjyqësorit dhe prokurorisë, ajo ende nuk ka gjetur zgjidhje, por për familjarët kjo nuk do të thotë mungesë shprese, pasi sipas tyre shpresa e vetme tashmë ndodhet në SPAK. Brenda disa ditësh ata do të bëjnë gati të gjitha dosjet me faktet reale të kësaj tragjedie, ku do të shkruajnë të gjitha të dhënat dhe personat e përfshirë dhe më pas do ta përcjellin atë në SPAK dhe presin drejtësi nga SPAK-o. Si përfundim, ata kërkojnë drejtësi pasi duke u endur në rrugët e gjyqësorit dhe prokurorisë, kanë shkatruar jo vetëm familjet e tyre, por kanë shkatruar dhe ekonominë e vendit dhe janë lodhur tashmë duke ardhur dhe duke kërkuar drejtësi në Bregdetin e Vlorës në kujtim dhe për kujtim të viktimave të 9 janarit. E qartë, Edi, faleminderit për lidhjen direkte. Faleminderit juve. Mirë, do të ecim më tej me edicionin informativ. Xhaxhai i 16 vjeçarit Saliaj, që është i përfshirë në vrasjen makabre të Drita Saliajt në Mallakastër, ka zbuluar detaje të reja nga ky rast tragjik. Duke cituar nipin që tashmë e ka mohuar ngjarjen, ai thotë se ata kanë së bashku me shokët, kanë pirë një kafe në shtëpi përpara se t'i vrisnin bashkëshortë dhe më pas e kanë hedhur në rezervar trupin e Pajet. Është djali keq, është djali hedhur, është dhe përdorus ashashiesh. Te që ka bërë, dua drejtësi mundësisht dhe të varet. Dhe të varet. E the me bindje. E keni një? Leta kem, nuk më ka borxh vllai këtej që ka bërë Luisi. Nuk ja kam borxh Luisit këtej që ka bërë vllai. Unë Airin e kam vlla. U kam borxh shkokën. Pavarësisht se më ka bërë një, ka jo në drejtën e tyre. As ka marrë, as do marrë dhe as do vete të atakoj sa t'jem gjallë. A ka shprehur pendes për sa i përket? Nuk e di. Ky është abandonim që i bën juve? Le tjetë. Unë kështu e mendoj, kështu e them. Unë nuk e dua me për një. Me babajen e Luisit, keni arritur të flisni pas ngjarjes? Babai Luisit ka rënë në gjendje shoku. Një aksion që nisi sot në orën 6 të mëngjesit, IKMT ka vijuar me shembjen e 5 objekteve në zonën e Astirit, në gjurmën e Hunazës Madhe. Aty ndodhet prej orësh edhe kolegu Besar Bajraktaraj, ne do të shkojmë me pamje direkte. Besar, të përshëndet çfarë ka ndodhur gjatë këtyre orëve, si ka qenë kundërpërgjigja e qytetarëve që duhet teksuar prej javësh kanë protestuar. Mos gaboj, një komunikim që patëm më herët më thatë se nuk ka patur rezistencë. Përse një veprim i tillë?
Në fakt, Gjoj, ka rinisur aksioni, është aksioni i tretë i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për prishjen e banesave që i hapin rrugë projektit të Unazës së Madhe. Konkretisht sot janë prishur 5 banesa, 4 prej të cilat në zonën ku ne ndodhemi, ndërsa një banes tjetër, një biznes në anën tjetër të rrugës. Aksioni ka vijuar në masat e rrepta sigurie nga ana e policisë së shtetit nëpërmjet punonjësve të forcës së ndërhyrjes shpejtë dhe shqiponja, ndërkohë në fakt nuk ka patur një rezistencë nga banorët që kanë protestuar gjatë gjithë kësaj kohe. E vetmja rezistencë apo përplasje, nëse mund ta quajmë, ka qenë e disa prej qytetarëve të cilët pengoheshin për të kaluar në rrugën dhe për të mbërritur në itinerarin e tyre. Në fakt, disa prej banorëve që kanë mbërritur më pas pjesë dhe e protestës jashtëkamrave janë shprehur që nuk kanë marrë pjesë dhe nuk kanë bërë rezistencë pasi kjo pjesë e lotit të parë nuk i përket banesave të tyre, ndërkohë dhe ka munguar mbështetja politike për të vijuar rezistencën ndaj këtij projekti që parashikohet. Ndërkohë, në fakt ka vijon puna dhe për prishjen e një objekti tjetër, konkretisht bëhet fjalë për objektin 5-4 që ka funksionuar si biznes. Më herët janë strehuar disa prej banorëve të prekur nga tërmeti, ndërkohë prej disa orësh punonjës të forcave gjenjere kanë mbërritur dhe po kryejnë matjet për të vendosur dhe për të piketuar vendet ku do vendoset lënda eksplozive, pasi gjatë ditës së nesërme është parashikuar që të kryhet një shpërthim i komanduar i forcave gjenjere. Kjo në fakt është situata e përgjithshme për ato çfarë ka ndodhur sot, ndërkohë theksojmë që është aksioni i tretë i IKMT-s dhe i policisë së shtetit, ku në total numri i banesave të shembura ka shkuar në 40, ndërkohë pritet që aksionet e tjera të vijojnë dhe gjatë ditëve në vijim. Në qartë, faleminderit Besar për këtë lidhje direkte. Faleminderit Gjoj. Mirë, do të ecim më tej me të tjera zhvillime, do të flasim fakt në Elbasan, do të shkojmë ku automjeti i një efektivi i të policisë u doq. Dyshimet janë për një zjarrvënie të qëllimshme për shkak të detyrës. Makina është në pronësi të një oficeri krimesh, tashmë të pezulluar nga detyra disa muaj më parë, por i akuzuar për nxjerrje informacioni. Makina një efektivi të policisë është djegur në Elbasan. Automjeti është në pronësi të Edvin Gjylit, oficeri krimeve të rënda pranë komisariatit Elbasanit. Ngjarja ndodhi gjatë natës, ndërsa mjeti ishte i parkuar në lagjen 28 nëntori. Rrethanat janë ende të paqarta, por dyshimet janë se bëhet fjalë për një zjarrvënie të qëllimshme që mund të lidhet me detyrën e efektivit policisë. Grupi i hetimit i ngritur për rastin ka marrë pamje te kamerave të sigurisë të disa bizneseve dhe po punon për zbardhjen e ngjarjes dhe kapjen e autorëve në rast se provohet zjarrvënie e qëllimshme. Edvin Gjyli ishte një nga 4 efektivët e policisë të pezulluar nga detyra pasi dyshoheshin për nxjerrjen e sekretit hetimor mbi një operacion gjatë së cilit u zbulua një arsenal armësh të sofistikuara. Operacioni u finalizua nga forca speciale në një korrik në aksin Elbasan Papër, ndërsa armët dyshohet se i përkisin një grupi kriminal. Por gjykata e apelit Durrës në fund të korrikut rrëzoi masën e pezullimit dhe riktheu në detyrë Edvin Gjylin, shefin e komisariatit të Cerrikut, Bilal Semanaj dhe vartësin e tij, shefin e krimeve Albion Xhihani. Ndjekja e qëllimshme e makinave është shndruar në një fenomen të përhapur dhe gjithmonë është lexuar si një mesazh paralajmërues për pronarin e mjetit. Përçarja brenda familjes mbretërore britanike është tashmë e konfirmuar me anë të një deklarate. Pallati i Buckinghamit njoftoi se duka dhe dukesha e Sussexit, princi Harry